Të nisemi nga rasti konkret, zotëri Bajraktari, sepse fatkeqësisht gjatë ditës së djeshme humbi jetën edhe një punëtor dhe kjo si pasojë e rrëzimit të kranit. Në këtë rast sigurisht përgjegjësit mund të jenë nga anë të ndryshme, megjithatë me çfarë kemi të bëjmë këtu? Kemi të bëjmë me neglizhencë të kompanisë apo neglizhencë të standardeve të punës apo neglizhencë të institucioneve përkatëse? Fillimisht është neglizhenca të gjitha tri faktorëve që përmendet. Neglizhenca totale. Kjo mu po pëlqen tani që dëgjova këtë rast që pas kanë shkruar grafite, domethënë ka gjendje citate dhe këtë gjendje të shkruajmë grafite se duhet të shpëtojmë punëtorë, pa ka matur kjo. Do thotë në gjumë është inspektoriati, në gjumë është shteti, në gjumë janë fondënësit, edhe një faj është i punëtorëve, por është faji fundit i punëtorëve. Do thotë neglizhenca është fund dhe krye e çdo mosmarrje të masave. Do të thotë urgjent është urgjent të alarmohet kjo që të merren masa nga shteti dhe nga punëtorësit. Përndryshe duhet të mbyllen vendpunishtat. Është e turshme që të humbi jetën një njeri nga një pajisje gjatë montimit. Apo dëmton edhe objekte të tjera, apo të rrezikohen, ka mund të jenë edhe dikush tjetër atë ka mund një fatalitet më i madh tjetër ndodh. Mjerisht, neglizhenca është kryefut e kësaj që po ndodh. Ndërkohë, zotëri Bajraktari u tha se inspektimi akoma nuk ishte filluar në atë vend punishte, pasi punimet ishin qysh në fillim. A është dashur që të bëhet inspektimi edhe nëse puna ka qenë në fillimet e saj? Për çfarë rëndësie ka filluar inspektimi? Inspektimi puna do thotë fillon pas se montohet krani. Po gjatë montimit kranit është edhe një punë që do ta bën dikush. Nuk ka lidhje me inspektimin apo me testimin. Krani duhet të vendosë, dhe të vendosë duhet të punojnë punëtorët. Ata punëtorë duhet të jenë të trajnuar për kryen e punës. Do të kenë një përvojë gjatë montimit të atij krani. Pas montimit e kranit do të bëhet testimi i atij vinçi nga trupat inspektuese dhe të shikohet se është në rregull apo nuk është në rregull. E jo, nuk ka lidhje kjo, nuk ka qenë fillimi i punës. Në momentin që je futet në punishte, je i obliguar të merr masën, detyrimisht të merr masat të sigurisë. Nuk ka situat në asnjë mënyrë kjo. Dhe cilat janë shkaqet më të zakonshme, sepse e di se edhe bashkë me juve kemi diskutuar edhe herë të tjera në këtë studio mbi raste të tilla, cilat janë shkaqet më të zakonshme që po çojnë në vdekjen e punëtorëve në Kosovë? Shkaqet janë mosmarrja e masave të sigurisë në punë. Mierisht që vetëm neve takimin e kemi me ju me televizionet e ndryshme dhe me këto media. Duhet të vjen aktorët nga shteti. Ata të rrëfejmë pse po ndodhin këto. Duhet të marrin punëdhënësa. Kanë një punëdhënës i ndërgjegjshëm që dele thotë, ja shem leuni ka marrë të masë, të marrin të gjithë. Marrja masave shpëtimi i jetës së njerëzve. Nuk është ndonjë luks, nuk është ndonjë, është domosdoshme, nuk është punë dëshire e punëdhënësve. Sa herë përsërisin ne këtë. Ligji ka përcaktuar shumë qartë. Do të thotë, ligjit kemi shumë të rregullta, të pastërta, nuk do në askush me zbatu. Pse nuk do me investu. Edhe këtu nuk mendi se çka duhet me bë. Plotësoj kushtet. Po një pajisje të punëtorit si thuaj. Vendosin një mbikëqyrës së sigurisë në punë në çdo kompani të madhe sidomos. Edhe këto do të zvoglohen. Kemi rastin 13-14 këtë vit. Po kjo është ku do të shkojmë në këtë vit, ku do të mrim deri fund vitit. Apo ku jemi nisur me këtë pasiguri. Si të punojnë, çfarë stresi kanë punëtorët tjerë tani që janë në punë. Thotë e papritura do të thotë çdo ditë mund të ndodhë. Do thotë nuk kanë siguri në punë. Do t'i bëjmë apel shtetit edhe punëdhënësve. Pastaj edhe punëtorëve siç flet kujdesshëm. Po kjo është e pashmangshme mosmarrja e masave nga punëdhënësi. Punëdhënësit duhet të marrin masat e sigurisë në punë. Dhe është sektori i ndërtimit